Что, походу, тебе... Ты же был его скиш.
se bem. Isso foi uma vida de dia. Muito intenso, um dia lá no Rio de Janeiro.
Окей, где? Блин, я не знаю, как это делать.
Agora eu também vou ter que ir para o para o próximo. Optimus Prime. Oh, bismillah. I just saw an area in team where Optimus is called. Nemesis Prime. Como as passas? O que é que diz que é o candor? Oh, gold.
ju dushën, dhem që më shikë, më shikë një videot edhe ashtu skipterët. Falderi për 79 beta që keni hi, ahmanini marë ma shumë. Për ti ti shra dhe bitlin 92. Mish bitlin dhe qatë. Ok, vish bërë një like edhe dim që që vëmë bërë në tu që të në bua për like. Në stranë bërë nësë e gjenë të rëpë që në që. Oh, në është këtë, së këtë. Thank you.
Видим, что сегодня это было по-моему большое. Было здесь. Просто я мало чего думаю, что у меня было здесь. О, я кстати. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay, die haben und wann ich es wohl leider richtig dachte, oh, du musst mal holen. Sag ich.